Përshëndetje shikues të platformës Art Motion dhe të kanaleve sportive Art Sport. Jeni direkt me pamje nga palestra Shaninushi në Gjakov, ku do të zhvillohet ndeshja e vlefshme për javën e 4 të ligës së parë në basketbollin e Kosovës. Pra, ekskluzivitetin e basketbollit e gjeni pikërisht në këtë platformë, pra në Art Motion. Do të ndjekim këtë ndeshje derbi, skuadrat të cilat nuk kanë pësuar humbje ende në fillim të këtyre xhirove. Skuadra e Fernikelit, e formuar Rishtazi, është ekip që nga Liga e 2 vendosi që direkt të kalojë në Ligën e parë, në fakt vendosi Federata e Basketbollit, pasi që kjo skuadrë e ka paguar me para këtë mundësi që lejojnë propozicionet e garave, duke paguar një shumë të caktuar për të inkuadruar direkt në Ligën e parë. Është skuadrë që premton shumë dhe do të kërkoj edhe të inkuadruat në Super League, kjo për faktin se në radhët e saj ka sjellur basketbolist cilët janë të njohur për basketbolin kosovar. E para se të nisë kjo ndeshje, t'ju tregoj me formacionet e të dyja skuadrave dhe si që do në rendi, së pari do të shkojmë me ekipin e Fernikelit. Për këtë skuadrë do të luaj me numrin 1 Art Hajdari, numrin 5 Erhan Shola, 6 Valdet Shala, numrin 7 Albion Preniqi, 8 Dejzmon Getis, lojtari kryesor i Fernikelit i ardhur nga Trepça, pra nga Superliga në ligën e parë. Pastaj është Andi Curri me numrin 9, me 10 Sami Hajzeraj, numrin 11 Bujar Çeku, 12 Mustaf Merovci dhe 22 Muhammed Ali. Te skuadra e Llaznimit, kjo është 12-ça, Robert Claypool, Dardan Brovina, Bleonis Tanushi, Driton Raci kapiten, Erion Çarkaxhia, Ardit Zeka, Ati Koshi, Idol Pallushi, Leutrim Berisha, Ron Ukaj dhe Ardit Memçaj. Trener shkumbim Kumnova, kurse te Fernikeli trener është Petrit Zeqiri. Peshqet e të dyja skuadrave janë këto, te ekipi Mysafer, pra i Fernikelit, do të luaj Claypool, Brovina, Raci, Koshi dhe Memçaj, kurse te skuadra e të skuadra e Fernikel do tjetë Hajdari, Getis, Hajzeri, Merovci, kurse te Vlaznimi janë ata që i përmenda, pro Kejpull, Brovina, Raci, Koshi dhe Memçaj. Të shumë se kush do tjetë me topin e parë, janë mësaferët që kapin topin e parë, është Muhammed Alia, Janjeva, pra Getis, shë interesant vjedhja atje, mjaft mirë topin Kejpull dhe i shënën pikët e para. 2-0 për Llaznimin. E ka shkelur vin atje. Getis. Claypool sërish, dhe përton atje për te Pallushi, por nuk numrohet kjo akcion, ishte faul. Brovina rikthen topin në loj. Koshi shkëlqeu në ndeshën e kaluar kjo basketbollist. Gjuajtje nga gjusëm distanca e Memçaj nuk pati pik. Pra në fitorën ndaj United Basketball. Në fakt në javën e parë ka shënuar fitorën ndaj United Basketball, kurse në gjirën e kaluar Llaznimi pa probleme poshti penzën. Tentim për 3 pik dhe shënon atje. Ati Koshi 5-0. Pikët e para të këti basketbolisti. Mënda javën e kaluar ishte fenomenal ky basketbollist me 29 pikë të shënuara. Është ndërprerje atje. Pikërisht ky basketbollist shkakton apo është numri 5 Dardan Brovina, është faul i tij i parë. Getis do ta kthej topin në lojë.
Tentemi me Rovcin nga gjysmë distanca shënon pikët e para të Feronikelit në këtë ndeshje 5-2. Ato pozitat nga gjysmë distanca janë specialitet i këtij basketbollisti. Nuk i përmenda edhe gjyqtarët e kësaj ndeshje, Tresha, Gjelal Mumini, Ardian Rustemi dhe Gjenc Vitaku, që do të ndojnë drejtsinë në këtë ndeshje. Nuk shënon në atë mënyrë Koshi dhe është një sulm i shpejt për ekipin e Feronikelit. Tentemi Gatis për 3 pikë shënon 5-5. Pati paraqitje mjaft të mira te skuadra e Trepçës. Ky basketbollist u largua dhe erdhi te Feronikeli. E vjedhë dhe topin tashmë depërtan, nuk arrin që ta përfundoj këtë aksion. Claypool kërcen në mbrojtje. Shkon deri në fund vet, asiston për Brovino, nuk shënon nga para as në të dytën. E pati mundësin dy herë të shënoj Hajzeraj. Tentim për 3 pikë, më falni, kështë e Art Hajdaraj. Tresha ti e par reprezentuar si Kosovës. 8-5 për Feronikelin. Memçaj për Brovinën nga gjysmë distanca shënon pikët e para edhe për këtë basketbollist. Gatis me Rovci, 10 sekunda deri në përfundim të këtij aksioni, depërton mjaft mirë dhe shënon. Faulot dhe shënon kosh. Atje pati dy basketbollist pranë vetes e nxorri topin disi dhe arriti që të gjuaj për të shënuar këto pikë. Huç nga gjuajtja e lirë. Kërcej në sulm dhe topi është për Gatis, që u dhecë që sulmin e Feronikelit, edhe një treshe, jo kësaj radhe të qëlloj. Kap topin në Koshi. Memçaj, Raci, kapiteni i skuadrës së Vllaznimit. Pjesën më të madhe të krejt karrierës e kaloi në këtë skuadrë. Tentem nga gjysmë distanca nga Koshi, nuk ka shënim. Gatis depërton, çfarë bllokade nga Brovina. Erdhi atje nga plani i dytë. Es Brazi. Këtë gjuajtje të Gatisit. Shohim atje, nuk arrin që të rivej topin si duhet Gatis. Shpëton disi këtë aksion Hajdari, depërton deri në fund dhe shënon me faul. Pika ti e 5, pak më parë shënoi një treshe. Dymbëdhjetë me 7. I përmenda rezultatet e skuadrës së Vllaznimit pak më parë. Pra në gjirën e parë në poshtën United Basketball e shënon edhe këtë gjuajtje. United Basketball pra me rezultat të thellë 118-52. Më pastaj në gjirën e dytë poshtë një fitore thellë ndaj Kerasan Prishtinës 123-66. E në gjirën para prake, para kësaj në atë të tretën, Vllaznimi si mysafir e mposhti Penzën, dikur ish KBP-ja. Faulot Koshi nga Janjeva. E skuadra Feronikelit në gjirën e parë mposhti Prishtinën e re 78-71. Në gjirën e dytë nuk e ka zhvilluar takimin ndaj Stogut të shtyrë për një tjetër datë. E javën e kaluar Feronikli në poshti vushtrin 104-68. Koshi nuk shënon nga gjysmë distanca. Dhe përton atje Hajdari, faul në sulm. Me përvojën e ti e nxerr këtë kapiteni Raci. Driton Raci. Atje shumë edhe reagimin e trenerit Petrit Zeqiri, ish basketbollisti Pejës.
ku përshini edhe në formacion disa prej tyre, pra nga kjo qytet janë bashkuar skuadrës së Ferr Nikelit, Ardh Hajdari, njëri prej tyre, Sami Hajzeri gjithashtu. Ndërkohë në përbërjen e Ferr Nikelit është edhe Mustaf Merovci, ish basketbollisti shumë skuadrave në Kosovë, ka qenë në Bashkim, ka qenë në Rahovec, skuadrë të cilën e ka inkuadruar në Super League. Ndërkohë është edhe Muhamed Ali Janjeva, basketbollisti, ish basketbollisti i Prishtinës. E përmenda edhe formacioni i Ferr Nikelit është i përbërë me basketbollistin Erhan Shola, i cili është kapiteni u 18-shave, cilët në korrekt të shojmë aka shënim nga Memçaj, nuk pat, isha duke thënë që në korrekt Kosova ishte një koqire e kampionatit Evropian Divizionit C, të cilën e fitoj me kategorit u 18, e të Ferr Nikeli luan kapiteni i asaj përfaqësuese Erhan Shola. Në anën tjetër është edhe Rën Ukaj tek Vllaznimi, MVP i kësaj gare të cilën e përmenda. Shënon Memçaj nga gjuajtja e parë, jo nga e dyta. 8-13 në të mirë të skuadrës mysafire, pra Ferr Nikelit. Hajdari, Janjeva, dhe për të anë mendohet a gjej me Rovcin, por ndërpritët kjo pasim. E kuptoj atje Koshi që dhe për tonë atje mjaft mirë, krijon hapësirë dhe shënon këto 2 pikë. Atik Koshi. Pas pikë të ti. Janjeva për 3 pikë, nuk shënon. Kap topin Koshi. Dhe për tënë gjenë provinën e kjo tek Memçaj që nga gjysë më distanca dhe pikërish nga vija gjytjeve të lira shënon, dhe kjo e detyron trajnerin Petrit Zeqiri për të kërkuar një timeout. Një seri e mire e skuadrës së Vllaznimit në këto momente, me pak më par pik të Koshit dhe më pastaj këtë gjuajtje nga gjysë më distanca të Memçajt. Dëmbëdhjet me 13 për momentin. Janë këto instruksionet e trajnerit Shkumbin Kumnova për basketbolistët e ti që patën një periud të mirë në këto minuta. Gati që të fillë të rinis ndeshja pas timeoutit të parë të kërkuar në këndeshje. Kemi në kuadrimin edhe të Erhan Sholës, kjo që posa pasoj për Hajdarin, dhe për ta në edhe njerë dhe arrin të realizoj pikët tjera. 8 pikë të ti. Rezultati 15-12. Memçaj. Bukur krijon hapësirë dhe shënon. E kishte përball Shollën. Getis. Kërkon atje të gjej topin për Merovcin që tentoi nga 3 pikëshi, nuk shënon, dhe nisin një sulm të ri vendasit. Tentim për 3 pikë nga Racaj, nuk ka shënim. Kërcen atje Claypool dhe është fauluar nga Merovci.
apo jo, ishte faul në sulm nga Dardan Brovina, kështu gjykoi Ardian Rustemi. Gjetis. Atje blokohet, por rrinë që atje ta gjenjë një bashkëlojtar, është Hajdari që edhe njërë depërton, kësa radhe nuk arrinë të konkretizoj. Koshi shpejt nisët atje, bukur për Racin që është nën këto pikë të leta. 14, 16 me 15. Tash për Llaznimin. 2 minuta e 35 sekunda deri në përfundim të çerekut të parë. Gjetis, edhe një treshe, shënon. 3-2 është nga pozitat për 3 pikë. 18, 16. Po ndrohet e përsia mjaft shpesh në çerekun e parë. Claypool vet e përfundon këtë aksion. Barazohet 18, 18. Gjetis. Gjenë atje apsirë dhe pason mjaft mirë për Merovcin me tabel, nuk shënon. Raci kap këtë top dhe e dorëzon te Koshi që është organizatori i çdo aksioni të Llaznimit. Koshi tenton për 3 pik, air ball, me gjatë është pëtën Claypool, Brovina, Koshi, e përfundon vetë këtë aksion më pas, pas asoj gjuajtje, ku nuk e preku fare as harkun. E shpëtoj këtë aksion Claypool dhe më pastaj Brovina asistoj për Koshin, që shënoj pikën e 7, 20 me 18. Dhe për them atje i Shollës, faulot nga Brovina. Në të ketë dy gjuajtje të lira, Brovina duhet të largohet për të inkuadruar basketbolisti Ron Ukaj, që po ashtu është pjesë e skuadrës së Yllit në Super League, ka drejt të luaj në këtë mënyrë, pra për shkak se mund zhvilloj ndeshjen në ligën e parë me licencë të dyfisht. Bëhet fjalë këto vetëm për basketbollistë të kategorive të reja, pasi ky ka vetëm 18 vjet. Koshi, bukur atje krijon hapësirë, por nuk arrin të shënoj. Merovci në gjysmë distancë shënon. 40 sekunda deri në përfundim të këtij çereku, 20-20 e barabartë. Kjo për balli për momentin. Gjetis vjedh topin shpejt në kundërsulm për Merovcin që në ajër shënon këto pikë, 22-20. 4 pikë të shpejta të Merovcit dhe shkakton faul atje Hajzeri. 21 sekonda pa përfunduar çereku i parë, e në parket inkuadrohet Bujar Çeku. Do t'jenë dy gjuajtjet e lira për shkak se skuadra e Fernikelit është në bonus, pra ka shkaktuar përmbith 5 faula ekipisht. 2 të lira për Koshin, shënon nga e para, pika e 8, 21-24. Dhe shënon pikën e 9. Të shohim çka do ndodh në aksionin e fundit për çerekun e parë. Çeku nuk arrin të gjuaj 5 sekonda. Gjetis e bën këtë. Të shohim Hajdari lirohet krejt në fund të këtij çereku dhe nuk ka shënim.
këtu mbyllët 10 minutë që i parë 22 me 24 të regon pra që është mjaft interesante kjo përbalje. Unë drua disa herë e përsia edhe pse më mirë e nisi mund të them skuadra e Ferën Ikelit, por skuadra e Vllaznimit, pra ajo nga Gjakova, pati kundërpërgjigje për këtë lojë të mirë të Ferën Ikelit. Kush është shënuesit më të mirë gjatë kësaj pjese? Atik Koshi me 9 pikë te Vllaznimi, 8 ka Arti Hajdari te skuadra e Ferën Ikelit. Përfundon këtu time outi teknik, si të themi, ndërmjet çerekëve, pra 2 minuta pushim për të startuar çereku i dytë. Claypool për Vllaznimin me aksionin e parë, pasi që Ferën Ikeli kapi topin në kërcim. Memçaj për ball Janjevës shënon mjaft mirë, 24 me 24. Merovci, Shtajdari atje dhe Getis gabon në pasim atje. Memçaj, çfarë lëvizje për këtë basketbollist, por natyrisht që humb topin. Asistimi Getisit për Hajzerin që shënon pikë të tjera, 26 me 24. Hajzeri ishin pikët e tij të para. Memçaj nga gjysmë distanca shënon i disponuar ky lojtar. Pika e 9 për të. Getis kërkohet me çdo kusht me Rovci që të lirohet, të bëhet blok dhe të luaj në këtë mënyrë. Ka gjuajtje precize nga gjysmë distanca dhe nga 3 pikshat, pra nga 6-75. Koshi dhe Memçaj bashkëveprojnë, lirohet hapësira për Koshin për treshe, nuk shënon. Është tentimi i tij i tretë, njëherë ka qelluar. Bukur atje Hajdari vepron, nuk arrin që Hajzeri më falni të mbyll këtë aksion me kosh. Ukaj në një kundërshtim të shpejtë për Vllaznimin, rolling, por janë hapat. Skuadra e Ferën Ikelit është ekipi me më shumë të basketbolist ose prurje në ekip, pasi është skuadra kemi treshe nga Hajdari, derisa isha duke treguar që është ekip që është formuar këtë vit dhe gjithë basketbolist janë për herë të parë, pra të rinj, si të themi. Koshi, asistemi bukur atje për Racin, i vetmuar për treshe, nuk ka shënim.
E shkurtër kjo gjuajtje, kundërshton me shpejt Getis, pikë të lehta për të. ...31-26, tash është krijuar një përsi më e thellë. Claypool depërton me tabelë, nuk arrin që të shënoj, por lufton atje me Hajzerin. Është topi që do t'i takoj ekipit të Thernikelit, pasi e pam që ishte topi diskutuar dhe nëse Çereku i tretë nis pa ndonjë top të diskutuar, atëherë sulmin e parë në pjesë lojën e tretë do ta ketë Vllaznimi. Getis. Është difishuar Ajdari Merovci, vetmuar nën tabelë, e pengon atje Ukaj, cili erdhi në ndihmë në mbrojtje, por shkaktoi faull. Ka një shkëputje të lartë basketbollisti i ri Ukaj. E përmenda pra që Ukaj është MVP i asaj gare që u zhvillua në Prishtinë gjatë Korrikut, ku Kosova doli fitues e ky basketbollist u shpall më i miri, përndryshe luan edhe për Ravecin. Shohim një deportim mjaft i miri Koshit, e lan të vetmuar atë korridor dhe e pa e shfrytzoi këtë Koshi, që shënoi pikën e 11 i parë basketbollist me pikë dy shifrore. 28-31. Tentim nga 9 metra i Getis, nuk ka treshe. Claypool merr topin në mbrojtje dhe pason, asiston mjaft mirë për Koshin, që shënon pikën e 13. Edhe atmosfera tash pak nga këta shikues të pranishëm është më zjarrt. Shohim rezultatin, pra 30-31. Një seri e mirë 6-0 e skuadrës vendase, që shkriu e përsin e skuadrës e Thernikelit, dhe kjo e detyroj trenerin Petrit Zeqiri. Po e shohim në pamje edhe kryetarin e Federatës e Basketbolit të Kosovës, pra Arben Fetahu, që ka ardhur ta përcjell derbin e ligës së parë ndërmjet Vllaznimit dhe Thernikelit. Po i shohim edhe disa ish basketbollistë të Vllaznimit, gjeneratës më të vjetër. Ka përzier pra kryetari i FBK-s të jetë i pranishëm në Shaninushi për ta përcjell nga afër ndeshjen mes Vllaznimit dhe Thernikelit, dy ekipe siç e përmenda kryesoret për të ose kandidatët më të mirë për inkuadrim në Super League, e sidomos Thernikeli që të shohim këtë treshe airball. Isha duke thënë sidomos Thernikeli që synon pas inkuadrimit të bëj edhe transferime tjera, për shkak edhe mundësis bugjetore që do t'i lejohet, për shkak se sponsor i këti ekipi është Thernikeli, kompania ose fabrika që gjindet në Drenas.
Ta shojmë Koshi me këtë deportim. Pasan mirë për Claypool. Ja këthen këtë topin dhe Koshi nga gjusë më distanca shënon. Vjedh atje topin mjaft mirë Claypool, por e harron me gjithatë ndalet për treshe, nuk shënon. Kërcim në sulmi Koshit, tenton për 3 pik, ala Steph Curry nuk shënon. Gettys e gjen atje Hajdarin, i cili ka shkelur vin e pam gjatë këtij aksioni. Sëm tjetër për vllaznimin, shumë ndeshje interesante. Deri në këto momente Ukaj përball Shollës bashkëlitar të Kosova, duel interesant. Në parket është inkuadruar edhe Qarkaxhia në radhët e vllaznimit. Tentoi këtu edhe një herë Koshi për treshe. Nuk është se po i shkon fort. 5 tentime vetëm një herë qëlloi nga pozita 6-75 është fjala. Ndërpret me gjithatë këtë aksion. Kërkon një minut pushim trajneri Shkumbin Kumnova. Vazhdon të jetë rezultati 32-33, një seri e dyja skuadrave pa shënuar pik. Dhe trajneri Kumnova kërkon që basketbollistëve tyre t'ju jep instruksione të reja në mënyrë që shënojnë më lehtë pik për ballë kundërshtarit. Tabelës në ligën e parë pikërisht i prim skuadra vllaznimit që nga 3 xhiro ka 3 fitore dhe ka një kosh averazh fenomenal plus 339 pik. Pastaj është Don Bosco Drita dhe Kerasan Prishtina. Fernikeli është e pesta, nuk e ka zhvilluar pra një ndeshje me Istogun duhet ta luaj. Dhe si që dini 4 skuadrat e para do të futen në playoff, e më pastaj kampionja do të inkuadrohet direkt në Super League. Është interesant kjo edicion sepse për herë të parë ka basketbolist të huaj Amerikan në ligën e parë. Pra klubet me propozicion shohim këtë deportim të Gettys e lanë të vetmuar, edhe pse munduan që në fund ta blokojnë Desmond Gettysin, pika e 10. Isha duke thënë që rregulloret e FBK-s lejojnë që skuadrat e ligës së parë të regjistrojnë vetëm një basketbollist të huaj ta kenë pra në ekip, që është gjë mjaft e mirë. Ukaj nuk shënon nga kjo pozitë. Edhe e ka bërë shumë interesant, pra i kemi këto dy skuadra cilët kanë basketbollist të huaj. Mirë deporton atje Hajdari, por nuk shënon. Kap topin Memçaj dhe Qarkaxhia që shkon për para, ndalet Ukaj. Claypool për 3 pik, nuk shënon. Janë këthyrë mirë gjithë atë, kërcen Ukaj në solm dhe sa interesant, nuk deshi topi asesi të futej në kosh. Bëri 3 rotulime rreth Unazës dhe nuk u fut më. Dhe për tema atje tjetër i basketbolistit Hajzeri shënon pik për skuadrën e tij. Qarkaxhia, Koshi është mbrojtje zonë pra. Memçaj bukur me këthim me tabelë. Kjo është pak edhe fat. Por me rëndësi që pikët pranon Gettys, edhe një deportim i tij. Me gjithë atë vjen topi tek Merovci, por ka shkelur vin.
Edhe njerë kjo mbrojtje zonë. Qfar dëpërtimi, mundësi, nuk ka shënim edhe një kërcim në sulmi Ukajt. Dhe topi tash do t'i takoj Vllaznimit. Memçaj, bukur Memçaj, e shfrytëzoi për parsin që kishte peshën trupore për ta krijuar hapsirën për ballë Hajzerit. Përdori forcën në një farforme me Rovci për ballë pikërisht Memçajt. Nuk ka shënim Ukaj, kërcen, shiron të shkojë vetë deri në fund, pason për Çarka Xhiun, por nga drot me topin. Nervoz atje Kumnova e pam se si reagoj, nuk i pëlqeu që ky akcion nuk përfundoi me pik. Do tjetë zëvendësim, largohet me Gjas Getis apo jo. Nga trua dhaj vet 34-37. Getis do të vazhdoj të qëndroj në parket dhe ti organizoj sulmet e skuadrës e Fernikelit. Hajdari për ball me Claypool. Dhe për tonë Hajdari blokad, por të shojmë gjyqtarët vendosën foul. Është Claypool që ndëshkohet me personale. Një minutë e 10 sekonda deri në mbyllje të pjesës së parë. Nuk shënon në gjuajtje në parë. 36-37 në të mirë të Fernikelit. Pas në të dytën, kërcen atje Ukaj, mundësi për Vllaznimin që të kaloj në e përsi prej një pikësh ose edhe dy në rast që është nën treshe. Është mbushur pak palestra në Shanin Ushi. Memçaj për ball me Rovcit edhe njerë me tabel. Kërkoj faul, por nuk u realizua mendimi ti. Deportimi Getis për ball Claypool. Mjafti disponuar Desmond Getis, 12 pik. Bëhet fjalë për një basketbollist kualitativ me të vërtet. E kemi parë edhe në transmitimet me Trepçën. Claypool depërton, gjuan mjaft mirë për Memçajn që me një dorë nga afërsia shënon. Tentim për 3 pik. Getis kërcen atje Shola. Janeva në rënje si për pak sa nuk shënoj. Është fauluar nga Memçaj. 13 sekunda deri në përfundim të qerekut të dytë dhe pjesës së parë. Largohet Memçaj për t'ja lëshuar vendin Leutrim Berisha. Konstrukt të ngjashëm këta dy basketbollistë. Shënë nga gjuajtja e parë e lirë Janjeva me një emër super karakteristik, Muhammed Ali, vetëm emri ti. Shënë në edhe gjuajtja në dy të lirë. 10 sekunda, 9 dhe në përfundim të aksionit, 7, 6, 5, 4, 3, 2, do të nëtoj për 3 pikë koshi dhe ka shënuar! Ka shënuar në përfundim të akcionit. Merë dhe duar trokitjet e tifozve të pranishëm për të mbyllur këtë qerek në mënyrë fantastike dhe për të kaluar në e përsi skuadrën e ti për të përfunduar këtu pjesa e parë. Dhe të shohim edhe rezultatin, në fakte ka barazuar rezultatin.
41 me 41 për shkak të asoj gjuajtje të lirë të cilën e shënoi pak më parë për Fernikelin Janjeva. Me këtë rezultat të barabart do të filloj edhe pjesa e dytë, pra ndeshje mjaft interesante e kosha shënuesit më të mirë gjatë kësaj periudhe të luajtjes. 20 minutë të parë është Desmond Getty te Fernikeli me 12 pikë, kurse te skuadra e Llaznimit atë koshi më i disponuar 18 pikë për 20 minuta loj. Do të rikthehemi sërish pas pushimit prej tashmë 14 minutave. Trokitjet e tifozve të pranishëm për ta mbyllur këtë çerek në mënyrë fantastike dhe për ta kaluar në epërsi skuadrën e ti për të përfunduar këtu pjesa e parë. Do ta shohim edhe rezultatin, në fakt e ka barazuar rezultatin 41 me 41 për shkak të asoj gjuajtje të lirë të cilën e shënoi pak më parë për Fernikelin Janjeva. Me këtë rezultat të barabart do të filloj edhe pjesa e dytë, pra ndeshje mjaft interesante e kosha shënuesit më të mirë gjatë kësaj periudhe të luajtjes. 20 minutë të parë është Desmond Getty te Fernikeli me 12 pikë, kurse te skuadra e Llaznimit atë koshi më i disponuar 18 pikë për 20 minuta loj. Do të rikthehemi sërish pas pushimit prej tashmë 14 minutave.